mjaft gjyre, ku kam dashu kam shkuar. Dhe më dhe kjo, kryesore të më një tjesht kam mbush një jetës, dhe po pa dhe shpoj futë edhe 1% e guzimi, nuk ka gjë që të ndalon më. Si ka lola unë? Kam zonë shpër. Do të eto që ditë si kërë të dita funit, po, nuk jam brazë, sepse është gjë sforcuar dhe gjenjen vetën, po, puna njëri u gjej, më thëmë vetën, bërnda atyre vilë që ka.